Ksamili vijon të tërheq vëmendjen e turistëve ndërkombëtar. Për verën e këtij viti, destinacioni shqiptar rënditet mes 15 vendeve më të mira për të vizituar në Europë. Është media italiane Turisti per Caso ajo që e përfshin Ksamilin në listën e destinacioneve më të preferuara për pushimet e kësaj vere, në një rënditje që përfshin vende të ndryshme të kontinentit, nga plazhet mezetare deri tek peizazhet e ftohta dhe natyra e egër e Islandës. Sipas medias italiane, Ksamili është zgjedhja ideale për turistët që kërkojnë detin, temperaturat e larta dhe plazhet me ujëra të kristalta. Bukuritë natyrore, peizazhet mbreslënse dhe atmosfera turistike e bëjnë këtë zonë të jugut të Shqipërisë një nga destinacionet më të rejse për pushime. Nga Shqipëria, lista e Turisti per Caso vijon me destinacione të tjera të njohura dhe më pak të eksploruara në Europë. 15 vendet e përzgjedhura u drejtojnë turistëve me preferenca të ndryshme, nga ato që kërkojnë detin dhe diellin tek aventurierët, adhuruesit e natyrës, qyteteve historike dhe peizazheve malore. Por mes këtyre destinacioneve, Ksamili mbetet zgjedhja shqiptare që po fiton gjithnjë e më shumë vëmendjen në hartën turistike europiane. Një tjetër vlerësim ky ndërkombëtar që e vendos Shqipërinë dhe rivjerën e saj në qendër të interesit të turistëve për verën e vitit 2026.